Udhës për në Besian, mirëseardhjen e parë merr nga varret. Janë rreth kodrave e buzërrugës që gjarpron drejt thellësive të Llapit. Nuk e si të mos ndalesh në Lupç, aty ku me vite të tëra të gjitha stinët parakaluan të vrara. Një derë gjithmonë rri e hapur, një nën gjithmonë në pritje. E pritja kur nuk u plak, ashtu si malli. Është shtëpi e humollëve që u dhan derë hija e vdekjes, e shëndruar në pavdekësi. Kjo shami bardh që i është terur burimi i lotëve, i afali altarit të lirisë së Kosovës, thesarin më të çmuar, Ylfeten dhe mentorin. Ishte dite e parë e shkëllës. Ylfetja ishkën zgjuën me nxes dhe ishkën vesh me tesha shkëllës. Mëtrat i kishën thonë, Ylfetja pse u veshe në gudzoj me shkupi për lidhve në shkëllë. A një mërë edhe më shkëllë shumë, në i veshë teshat për ditën e parë shkëllës. Do të me shku në shkëllë. Edhe i kishë pas desh teshat e për shkëllë në demonstrata. Ylfetja nuk e kishë bobën këtë. Thash Ylfetja, thash do të me vetë mi gjellartë me shku në demonstrata. Tha, për liri, tha nuk vetët as boba e as migja. Tha vetë shpirti jëtë ashtë në pyëti atë dhime ta jërë. Krenaria dhe dhimbja gërshetohen në këtë fytyrë nëne. Dita lotin i api e nata vuajtjen i ashton, duke ndjekur mendimet e labirintit që ka gryer trupa dhe jetëra. Na qeten pe i banese, hënen, na plaçketen, na i muren 14.000 morka, që i kishë bo me në tëri gotim javqu u që kësë, edhe na shonën, na shkelshen, na plaçketen, na tërturun, na qeten pe i banese dhe shkum në Shqipni. Me në tëri u nesë për luft, non tha të dheu për në lypë, duhet me shku, tha, për te më së mërzit. Thash, jo, me në tërë, thash, disha me i thonë edhe në ryshe, bëllë, ku më dhonë për kësëm, për nuk është bëllë kur për vendin, djetone, sa dhe, sa ma shumë me dhonë, me punua mirë, sa ma mirë dhe, gjithë kush, për mu bo mirë, kësëve e lirë, e pavarën. Dhe që të dy janë aty, në muret e dhomës me buzqeshje të ngrirë, por nuk e përthekojnë dot me jetë shami lagurën, vinë me fërfëllëz, me ikje shtergu, me shpërthime të mëdha në kujtese e dridhme. Fotografit nuk flasin zëshëm, as mallin sa shuajnë dot. Sa është arsyetuar kjo tokë varresh, do të flasin nesërmja. Të këqyru mas toshë, mas zgjedhjevë që pëdollin televizorë, e po premtojnë. Une kur i premtoj, thmi së temë diqka, për pe pos me dije që pe pos në dyrë ato që e premtoj, se mua mbohët smuj. Une jem qasin njeri mbohët smuj, kur e premtoj diqka e nuk e përnoj atë punë. E për nëryshe duhet me thonë, të jepim zërë punëve, të bojmë punë të sejmë asë miri e jo me premtu me fjallë për një karrik më ullë. Unë e ata njerëz nuk i duhe që janë veç më ullë në karrik e me thonë jam kryetarë. Po do të mi bo punë të mirë e me fëllë dikush mirë për ty e jo ti për veti. Ngjyrat e huazuara nga rrethi ku kameleonët bënin asimilim, flasin në heshtje. Dikush edhe mund të kuptoj lotin e një nëne që padashur e trathtonë, duke mbledhur lule lecka, aty ku të gjallët dhe të vdekurit bashk marrin frym. Është trejt është jeta e liria, për nuk fitohet kalaj. Për me jetu e lirë e të barabartë, si të njerëzit e bëtës. Për qëftë letë dheve kësëve s'djelemë. Allah lukëm dhini.